Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shijshme, kofsh pule, që do t'i shoqërojmë me pore dhe me perime të ziera. Për përgatitjen e kësaj recete kemi marrë 800 gram kofsh pule. Ju mund të merrni sipas dëshirë, por për personat e familjes time kam zgjedhur këtë mas. Pra 800 gram kofsh mish pule, 2 lugë gjelp, 5-6 thelbi hudre, 1 lugë gjelle të mbushur me mustard, 150 gram mjalt. Këto do shërbejnë për salcën e kofshëve të pules. Kurse poren e kam përgatit vetë në shtëpi dhe linkun do ta keni poshtë recetës. Njëkohësisht edhe perimet, lule lakren, brokulin dhe karotën i kam zirë dhe i kam bërë gati. Sasia është sipas dëshirës sa do të shërbeni në pijatë. Unë për vete kam zgjedhur 800 gram perime. Njëkohësisht për erëza do të përdorim piperin e kuq, piperin e zi edhe kripën. Vazhdojmë nga puna. Do të hedhim krip, 1 lugë e gjysë lugë kafje, pra se s'është lugë çaji. Tani piperin e zi do ta hedhim sipas dëshirës. Do ta marinoj. Pasi kemi hedhur kripën edhe piperin, i marinoj mirë tek ena derisa marinim quhet kur fillon të nxjerrë lëng, pra se kripa vepron. Në këtë moment, pasi kanë marrë komplet sasinë e kripës dhe të piperit në gjitha anët, i vendosim tek tava. Dhe do t'ju japim një skuqje të lehtë për 20 minuta. E kemi marinuar me krip dhe piper, do t'i vendosim në furrë për 20 minuta në temperaturën 250 gradë. Ndërkohë vazhdojmë nga puna. Kemi vendosur tiganin në zjarr. Në zjarr jo shumë të shpejt, pra 2 lugë gjelp të mëdha. Lugë gjella. Vazhdojmë ta shkrijim në një temperaturë mesatare derisa gjalpi të marrë një ngjyrë ari dhe të verdhë, pra do ta shikojmë me sy. Grim edhe hudrat. Hudrat kemi thënë gjithmonë i shtypim përpara në mënyrë që të grim më kollaj. Dhe vazhdojmë i grim në pjesë të vogla që të kemi gati të hedhim tek gjalpi. Imt, pra, në kubik të vegjël. Tani ka marrë ngjyrën që ne dëshiruam, pra ngjyrën e floririt. Tani do të bëjmë hedhjen e hudrave. I kemi grirë, pra, siç na pat. Sasia e hudrave që përdorim në gatime kemi thënë gjithmonë është sipas dëshirës. Do ta lini hudrën derisa ta ndigjoni aromen që ka lëshuar hudra, pra po jo të digjet. Në momentin që e dëgjoni aromen shumë të mirë të hudrës, do të vazhdoni me përbërësit tjerë. Tani bëjmë hedhjen e mjaltës. E trazojmë edhe mjaltën. Pra është një sos me plot shije dhe ndryshe nga shijet që jemi mësuar të gatuajmë mishën e pulës. Prandaj do t'i provojmë të gjitha shijet. Tani hedhim mustardin, 1 lugë gjelle të plotë pra ta. Të gjithë përbërësit që i hedhim do të kemi kujdes në zjarr të mesëm dhe të trazojmë her mas here në mënyrë që mos na digjen, pra. Po të bëjmë një salcë shumë të mirë dhe pa aromë djegje. Pra të kenë aromën karakteristike të gjithë përbërësit të tyre, pra hudra, gjalpi, mjalta, mustardi, të gjitha do t'ja ndëgjojmë shijen ku ta shijojmë ushqimin. Tani do të bëjmë hedhjen e
erëzave tjera, pra tham piperin e kuq. Tani do të hedhim edhe një sasi kripe, jo shumë të madhe pra, sepse kemi hedhur edhe tek kufshët e pulës. Tani do të hedhim piperin, pra hodhem piperin e kuq, piperin e zi, gjithmonë erëza sipas dëshire. Mos u bazoni tek unë, por tek shija juaj. Ja pra salca e jonë është gati për ta hedhur tek kufshët e pulës. Do të nxjerrim dhe do t'i bëjmë marinimin tek salca që kemi bërë gati. Dhe do t'i vendosim tek salca. Tani bëjmë marinimin e kofshëve të pulës në të gjitha anët. Në mënyrë që ta marrin salcën mirë në gjitha anët, pra mos të ngelet asnjë pjesë e kofshës e pa njumur me salcë. Tani vendosim kofshët e pulës tek tava, sepse do t'i futim në furrë prap edhe për një çerkore tjetër, për 15 minuta. I kemi vendosur në mënyrë të rregullt tek tava dhe bëjmë hedhjen e salcës sipër. Pothuajse në të gjithë kufshët e pulës njësoj. Pra tani do t'i vendosim në furrë për 15 minuta në njërin krah dhe përsëri do t'i rrotullojmë dhe 15 minuta në krahun tjetër. Pra në temperaturën 250 gradë. Për 15 minuta do t'i rrotullojmë në anën tjetër, pra në mënyrë që t'i rreshkim ose t'i pjekim edhe në anën tjetër, kështu siç që kemi bërë në këtë anë. Tani shikojmë se këto pothuajse gati janë bërë. E shikoni se janë ndarë edhe nga kocka, por do t'i futim edhe për 10 minuta tjera dhe t'i shikojmë derisa të marrin faqen e bukur, pra të skuqura shumë. Pra pas e kanë marrë këtë skuqje, do t'a nxjerr për ta servir, por mos t'ju duket se janë djegë kufshët e pulës, por vërtet nuk janë djegur, por është mjafta që e jep pak këtë ngjyrën si të erë. Por kufsha e pulës është shumë e mirë. Tani do të bëjmë servirjen e kufshëve të pulës. Kemi vendosur puren, perimet e zira dhe tani do të bëjmë vendosjen e kufshëve të pulës. Mënyra e servirjes është sipas dëshirës, por unë gjithmonë i vendosi në këtë mënyrë. Dhe kështu jo rekomandoj edhe ju. Tani hedhim edhe salcën të kufshët e pulës, pak të puria dhe kemi gati për ta ngrënë. Shija dhe aroma janë perfekte. Kjo ishte receta që zgjodha për të përgatitur pikërisht për ju sot. Shpresoj t'ju pëlqej dhe mos harroni të bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale. Shihemi së shpejti në video në radhës. Miru pafshim!